Partia Demokratike rezulton të jetë dështuar dhe në një tjetër pretendim të sajnë, atë se 130 zyrtar janë të dënuar dhe subjekti ligjit të dekriminalizimit në administratën publike. Në mbledhjen e djeshme, Komisioni Hetimor për emërimet në administratë u mblodh për të shqyrtuar materialet e ardhura në kuvend, nga ku rezultoi se vetëm një punonjës policie kishte qenë dënuar. Ministria e Brendshme i është përgjigjur komisionit duke i thënë se nga 130 emra të depozituar nga opozita, vetëm 21 janë punonjës policie dhe mes tyre ka vetëm një të dënuar. Edhe ky nuk është subjekti ligjit të dekriminalizimit, pasi është dënuar me 4 muaj e 20 ditë për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Ndërkohë, sipas të dhënave të ardhura nga Departamenti i Administratës Publike, nuk raportohen dënime specifike, por njoftohen disa raste kur persona që janë rreshtuar në listën e 130 të dyshuarve të PD-s janë tashmë të larguar nga administrata përmes dorëheqjes. Kryetari i Komisionit Gent Spollo shprehu kritika për materialet e ardhura nga Ministria e Brendshme, duke u shprehur se numri i personave të evidentuar me rekorde kriminale është 130 dhe jo 21 sa raporton ministria. Nën kryetari i Komisionit Musa Ulqini deklaroi se këtij komisioni i duhet një projekt mbi bazën e të cilit duhet të punohet. Në përfundim antarët ranë dakord që të rinisin një tjetër shkresë Ministrisë së Brendshme për ta plotësuar kërkesën. Komisioni miratoi vendimin e byros për angazhimin e 6 specialistëve të jashtëm.